Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë situatën politike në fqinjën tonë verior në Republikën e Malit të Zi. Her pas here në përmjet të ftuarve drejtuesve të jetës politike në Republikën e Malit të Zi, jemi përpjekur që të sqarojmë situatën e paprecedent politike të krijuar në vënd. Por sot, në këtë javë, e cila cilësohet si decizive për krijimin e qeverisë re, unë kam kënaqësinë që këto çështje t'i diskutoj me dy kolegë të mi të respektuar. Në lidhje direkte nga Ulqini, është zonja Ilmira Lika, e cila është drejtoreshe ekzekutive e televizionit Teuta në Ulqin. E dashur Ilmira, të falenderoj sinqerisht që gjete kohë. Faleminderit edhe juve, përshëndetje për të gjithë juve që në ndjekni në këto momente, për posaçërisht për juve zotri Franco dhe për Euronews Albania që her pas herë dhe në mënyrë konstante do të them kohëve të fundit është në përcjellje të ngjarjeve se çfarë po ndodh këtu në Maltezi duke inkuadruar shqiptarët nga këto zona. Është kënaqësi dhe detyrë. Ndërkohë nga Podgorica në lidhje direkte është analisti i njohur Kristian Dukaj. I dashur Kristian, falenderoj që gjete kohë. Përshëndetje për ju, e kënaqësi të jem në emisionin e juve, dhe falënderit për interesimin që tregoni për ne shqiptarët këtu në Malë të Zi. Ju falenderoj. E dashur Ilmira, pyetja e parë është, siç e përmenda pak në hyrje, duket sikur kjo do të jetë një javë përcaktuese për krijimin e qeverisë së re, e cila do të jetë një qeveri e përkohshme dhe një qeveri pakice e drejtuar nga ndoshta për herë të parë nga një shqiptar, nga Dritan Abazovic, drejtuesi i lëvizjes qytetare URA. Ju besoni që po mbështetet filozofia e Zotit Abazovic, apo është thjesht konjunktur e momentit politike? Po, unë do të thoja që është kjo e dyta, konjunktura e momentit të cilin po e thuri në vetë strukturat politike, sepse nuk besoj që kjo është një dëshirë e qytetarve, apo dhe nuk është dëshirë e qytetarve, dhe nuk është një dëshirë e shumicës dërmuese të parlamentit, sepse kjo vetë tregon edhe vonesa dhe që po e shkakton do të thotë thirrjen e parlamentit të Malit të Zi, e cila akoma nuk dihet. Ju po e theni që mund të jetë kjo javë, por që akoma nuk dihet se çfarë na pret dhe nuk e di se kjo javë do të ketë ndryshime të tilla, sepse parlamenti nuk është se ka diçka që nuk është as në paraqitje se do të bëhet gjatë kësaj jave. Ka shumë disharmonim në mes të subjekteve politike të cilat dhe duhet të formojnë këtë qeveri dhe mendoj që në këto momente nuk është një zgjidhje mirë kjo që se çfarë po ndodh në Malë të Zi. Mendoj që zgjidhja ideale do të ishte ajo që të shpallëshin zgjedhjet e parakoshme dhe ajo ndoshta do të pasqyronte në një farë mënyre një situatë se ku do të mund të fokusoheshin po në të ardhmen të gjithë. Po, Kristian, jo vetëm partitë politike shqiptare, por edhe jeta politike, jeta publike në Republikën e Malit të Zi e ka kritikuar jo pak qeverinë e drejtuar nga zoti Zdravko Krivokapić me nënkryetar zotin Abazovic. Ju mendoni që në rast se krijohet kjo qeveri e re e pakicës e përkohshme, zoti Abazovic do të ketë duar të lira? Po është fakt se me ramin e pushtetit 30 vjeçar në vitin 2020 ka pasur ndryshime politike dhe pothuaj se ka pasur disa ecuri për para. Nëse ndërlidhem atë se çfarë the Ilmira dhe atë që konceptuat ju, unë besoj se Dritani me formimin e një qeverie të re po kthehet 2 vite mbrapa në atë çfarë kërkuan partitë të cilat do ta mbështesin tani. Pra besoj se zoti Abazovic më së miri e dëshmoi se integrimi i shqiptarve në shoqërinë malazezel, në politikën malazezel, Azeze, madje përmes partive qytetare, është fakt se shqiptarët këtë mund të bëjnë dhe duke ruajtur identitetin e veç kanë shumë e rëndësishme. E përmenda që ka pasur disa lëvizje dhe ndryshime edhe në qeverin e zotit Krivokapić, dhe besoj që në formimin e qeverisë zotit Abazovic, i cili ka paralajmëruar se deri në
fund të këtij muaj mund të kemi apo deri me datën 20 mund të kemi formimin, spaku nismen për formimin e kësaj qeverie e cila insistohet se të formohet sa më parë. Besoj se duart e lira do të jenë pak më vështirë pasi se këtu do kemi formimin një qeverie nga partitë të cilat pothuajse deri më tani nuk kanë bashkëpunuar. Kemi Partinë Socialiste Popullore e cila është deklaruar se do ta mbështesë zotin Abazovic dhe kemi tani urën e udhëheqshën nga zoti Abazovic se deri më tani nuk kanë bashkëpunuar me Partinë Demokratike Socialiste të Gjukanovicit, dhe besoj që kjo tani do të, edhe nëse vjen deri te formimi i kësaj qeverie, që unë besoj që do vi, do të kemi paksanje në gërç pasi që çdo vot dhe çdo deputet do të ketë atë peshën e vet për të zgjidhur çështja apo për të votuar ligje të ndryshme, kështu që besoj që edhe pse zoti Abazovic bëri këtë televizje, prapse prap besoj se do të jetë paksa i ngushtuar që të realizojë ato ide dhe i kontrolluar nga politikbërësit. Ilmira, e përmendi pa Kristiani, por unë doja ta vazhdoja opinionin e tij pak më tej. Para se të filloni, do t'ju tregoj që unë nuk e dëgjoj Kristianin. Okej, okay, kolegët e mi do të përpiqen, po unë doja të vazhdoja pak më tej, duke thënë, pas humbjes të gushtit të vitit 2020, partia e zotit Abazovic ishte përcaktuse në jetën politike të vendit, por kali i tij i betejës ka qenë anti Gjukanovic, ndërsa tani, duke sikur për ironi të fatit, është vetë zoti Gjukanovic ai që po bën shtratin mbi të cilin do të qenë veris zoti Abazovic. Ju e shihni këtë thjesht lëvizje momentale apo shikoni edhe një parafrim të zotit Abazovic, të partisë së tij dhe të zotit Gjukanovic në linja të përgjithshme ideologjike dhe politike? Po, kjo ishte në fakt edhe befasia e tërë këtyre ngjarjeve të cilat ishin në skenën politike në Malë të Zi, sepse Abazovic nga një kundërshtar do të thotë kryesor dhe nga betejë e tij kryesore që ishte anti Gjukanovic, tani atë e shndroi do të thotë sepse është mundësia e vetme që Abazovic të bëhet kryeministër vetëm në qoftë se partia e Gjukanovic do ta përkrahë në parlament. Dhe kjo është mundësia vetme që ai të bëhet kryeministër. Sepse të gjitha këto partite pakicave nuk e bërbëjnë dot shumicën e nevojshme për ta bërë zotri Abazovic kryeministër. Dhe kjo është në, jo që është në kontradikt ligjore, por është në atë kontradiktën e tij politike që e kishte në mënyrë konstante, sepse ishte kundër Gjukanovicit dhe tani po e pranon një verzion të tillë për të bërë kryeministër do të thotë i Malit të Zi, po, pa qoftë edhe me votat të Partisë Demokratike të Socialisteve. Kjo ishte befasia dhe një lojë politike e cila do thotë në një masë e madhe e popullit e konsideron si zhgënjim apo e votuesve të lëvizjes qytetare URA në koalicion që janë aktualisht në parlament, do thotë e kanë konsideruar si zhgënjim të asaj se për çka e ka marrë votën do thotë zotria Abazovic. Abazovic në po. Kristian, çetniku shqiptar Abazovic duket sikur është ndryruar tashti në pëllumbin e paqes së jetës politike në Malin e Zi? Po këtë ka e saruar edhe zoti Abazovic para dy viteve kur e pyetën se do të jesh ti çetniku i jashtëm shqiptar apo si quhet çetnik shqiptar. Ai tha se çetnik shqiptar do të thotë njeriu i cili do luftoj korrupsionin dhe si tha pa drejtësi që janë bërë në Malë të Zi, kështu që më njëherë atëherë edhe disa aktivist e quajtën veten si çetnik shqiptar. Besoj që kjo lëvizje e ashme dhe si që përmende me Ilmiren bashkimi i PDS-s me Dritanin, besoj që në një pika ta bashkon dhe kjo është rruga drejt integrimit në bashkimin evropian dhe zhblokimi institucioneve, por në duhet të ju kujtoj që pasi që Partia Socialiste Popullore, cila ishte pjesë e frontit demokratik dhe parti e quajtur si prosërbe vendosi që ta përkra zotin Abazovic për kryeministër, besoj që kjo ishte pika kyçe që e thejë. Pika e kthesës. Pika e kthesës le ndihmoj shumë zotit Abazovic për formimin lecetsoj pak sa situatën në Malë të Zi, pasi që tani kemi kombinim të shumë partive, le besoj që kjo tani është shumë me interesante, le ma e lehtë për zotin Abazovic që të formoj
formoj qeverin. Kështu që besoj se roli i ti si qetnik shqiptar, besoj që do të vazhdoj e kjo mes e mirje, besoj që do shifet në luftën kunder korupcionit që besoj që është domosdoshme. Ilmira, duke disi... Nuk besoj që do t'i ulqe, do t'i qetsoj tensionet vetë pranimi lëvizjes do thot SNP-s, e cila është bashkangjitur me 5 mandat, do thot lëvizje qytetare Ura, sepse kjo në popull do të krijoj, apo po krijon tensionet e radhës, sepse pritën edhe destabilizimet e radhës në Maltezi, pikrisht për arsye se partia nga 5 deputete, cila është shkëputur nga fronti demokratik, po i bashkangjitet, do thot lëvizje qytetare Ura dhe DPS-it, që është targeti kryesor këtu është Partia Demokratike Socialisteve Emilo Gjukanovicit dhe këto po zhvendosin ato parimet e tyre të cilat i kishin gjatë fushatës në vitin 2020 dhe kjo nuk është se do të stabilizoj sepse tek masa e popullit mund të krijoj edhe destabilizimet të tjera. Pikërisht, Ilmira, doja të ndërhyja me një pyetje të lutem. Duket disi paradoksale sepse vendi duket ose skena politike duket e përçar politikisht, por kjo përçarje politike është kapilarizuar edhe në raportet ndëretnike, të cilat gjatë drejtimit të zotit Krivo Kapiç kanë dalë mbi ujë, mosmarrveshjet apo paragjykimet ndëretnike. Ndërkohë, në këndvështrimin tuaj, në rast se zoti Dritan Abazovic, shqiptar, pavarësisht sa i thotë që unë jam kozmopolit dhe jam për të ardhmen e Malit të Zim, dhe pavarësisht se thotë që jam krenar për origjinën time shqiptare, si mendoni që mund të ndikoj në balancat etnike emërimi i ti si kryeministër i qeverisë ardhshme? Pa, nuk e di se si do të ndikoj në balancë, sepse këtu më tepër flasim për çështje dhe për ideologji politike të gjitha subjekteve, sepse sa për nga nacionaliteti i vet apo kompësia e vet këtyre subjekteve politike. Ata mundohen që përmes formimit të këtij koalicioni të tregojnë se janë edhe serbët, edhe shqiptarët, edhe bosnjakët, edhe malezezët, të gjithë janë një. Së bashku. Por populli është mjaft i përçar dhe kjo do të nuk do të thotë që kjo është dëshira e vet subjekteve që të përçajnë, por është populli i cili i ka votuar në bazën nacionale dhe tani kjo do të ndikoj dukshëm në përçamjen edhe me thellë të votuazve të tyre, sepse ata i konsiderojnë gjithë një flasë në bazë të atyre që theksojnë vetë votuosit, sepse ata theksojnë që janë të zhgënjyër. Dhe këtu nuk e di sa do të funksionoj e tërë kjo, kur do të mblidhet parlamenti, do thotë vetë përplasjet e brenda subjekteve të tyre nuk janë, do thotë nuk shkojnë në favor të mbledhjes së parlamentit. Absolutisht. Nuk shoh një zgjidhje të parafert, s'paku jo edhe këtë javë ashtu siç po. Gjithnjë e më shumë interesante. Kristian, duke monitoruar jetën politike në Malin e Zi dhe edhe faqen në rrjetet sociale në të cilat paraqitet zoti Abazovic, më ka tërhequr vëmendjen një shkrim të cilin pasi e përktheva nga serbo-kroatishtja, thuhej: "Gjyshërit tan do të rrotullohen në varr kur të mësojnë se një shqiptar do të jetë kryeministër i Malit të Zi." Kur ja bëra këtë pyetje politikanëve shqiptar, than: "E po mirë, le të rrotullohet nëse do." Në këndvështrimin tuaj, kjo situatë gjykoni që do t'i qetësoj dhe do ta bëj Malin e Zi jo vetëm në sytë e Perëndimit, por edhe në jetën e brendshme politike më të emancipuar dhe më të kultivuar? Se pari kjo gjë do të tregoj që shqiptarët kanë aftësi për të ullhecur jo me një parti vetëm nacionale, por qoftë ajo qytetare si që zoti Abazovic, por madje edhe me një qeveri. Kjo do e dëshmoj mesmiri se shqiptarët duhet të integrojnë në shoqërinë malazeze dhe duhet të fitojnë hapësirën e duhur në këtë shoqëri, pasi që duhet ju rikujtoj se shqiptarët kanë pasur një rol të rëndësishëm që nga formimi i shtetit të Malit të Zi me pavarësinë vitin 2006 në antarësimin në NATO, integrimet euroatlantike,
kështu me radhë. Kjo do të dëshmoj më së miri që zotja Abazovic dhe shqiptarët e tjerë që do të vinë, politikanët dhe aktivistët e tjerë shqiptarë, pas ti do të kenë rrugën me të lehtë, kjo do të dëshmoj se Mali i Zi është një shtetë demokratik, multietnik, dhe që respektohet. Është fakt se ajo që tha Ilmira që ndoshta me përkrahjen e Partisë Socialiste Popullore, populli do të përçahet, por unë këtë e kësyrin nga një këndë vështrim tjetër, pasi që nëse deri dje kemi pasur 27 deputet të Frontit Demokratik të cilët ishin kundër zotit Abazovic, atëherë tani me ardhjen e Partisë Socialiste Popullore, ai është ulur në 22. Pra besoj që kjo së paku do e dëshmoj që do kemi një kombinim për herë të parë në Maltezi, një kombinim të një qeverie e cila më përpara ishte pothuajse e pamundur, pasi që kishim Partinë Demokratike Socialiste të zotit Gjukanovic, Partinë Pakicelle, pothuajse kjo ishte qeveria që formohej që 30 vitet e fundit. Le besoj që me këtë kombinim të zotit Dritan Abazovic, i cili është shqiptar nga një lëvizje qytetare, pastaj kombinimin e partive nacionale, pastaj Partia Socialiste Popullore që deklarohet si pro-serbe, mbështetja e zotit Gjukanovic, besoj që ne po hymë në një erë të re politike në Malë të Zi, besoj që kjo është e nevojshme sidomos për gjeneratat e reja që ta kuptojmë që nuk është e nevojshme të kemi gjithmonë një parti apo një individ që të ullhecin me shtetin dhe me qeverin, por të kemi le kombinime pse jo në këtë rast ele shqiptare. Po, Ilmira, një element i rëndësishëm që undoja ta nënvizoja është fakti që në Republikën e Malit të Zi, pas agresionit rus në Ukrainë, ka patur dhe vazhdon të ketë me intensitet, pa intensitet, edhe demonstrata në mbështetje të Rusisë së presidentit Putin, ndërkohë që presidenti Gjukanovic, zëvendës kryeministri Abazovic dhe liderët të tjerë të forcave progresive kanë dalë në mbështetje të NATO-s, duke qenë se edhe Mali i Zi është vend antar i NATO-s dhe me integrim të konsiderueshëm në Bashkimin Evropian. A është kjo edhe një temë e rëndësishme të cilën forcat progresive duhet ta luajnë për të përafruar më shumë me njëri tjetrin përkundër forcave që mund të quhen pro-serbe dhe pro-ruse? Po, absolutisht është një moment shumë i rëndësishëm ku tani maturia politike duhet të jetë shumë e lartë dhe duhet subjektet politike të grumbullohen rreth parimeve dhe principeve të cilat janë pro-demokratike, ashtu siç janë duke vepruar në këto momente, mund të them, sepse destabilizimi me vetë faktin që një pjesë e madhe është pro-serbe, një pjesë e madhe ishte edhe në parlament tani, sepse gjuha e urrejtjes nuk e di sa keni pasur mundësi. Po, është absolutisht, e kemi përcjell në intensitet. Ishte jashtëzakonisht e lartë dhe ajo dëshmon që nuk ka vend për inferioritet akoma në mes të nacionaliteteve këtu, sepse do të thotë ajo e ka nxjerrë nga vetë shpirti ato thënjet e tyre, do të thotë nacionaliste dhe shoviniste ndaj popullatës, sidomos ndaj popullatës shqiptare. Dhe mendoj që tani është momenti i mirë dhe është shumë mirë që janë deklaruar, do të thotë, mjaft subjekte siç është, por edhe vetë Gjukanovic dhe Abazovic janë deklaruar pro, do të thotë, lëvizjeve progresive dhe pro NATO-s normalisht, sepse jemi edhe pjesë e NATO-s, sepse vetë Serbia e dim se çfarë qasje ka dhe këtu mund të ketë edhe ndonjë destabilizim edhe në rajon, që Mali i Zi është një mënyrë mirë se ku mund, e cila mund të ruaj atë balancin, do të thotë balancin në mes të që të mos ketë destabilizim. Do të thotë, siç ishte çdo herë faktori i stabilitetit në rajon, ashtu duhet ta ruaj dhe ta udhëheq edhe kësaj herë këtë rol dhe këtë politik për të mos çuar më gjatë në tensione më të tutejshme, siç është për shembull Serbia, sepse e dim që në këtë kontekst rrezikohet edhe Kosova edhe Bosnia Hercegovina. Ësakt. Kristian, një nga elementet kryesore që duket sikur i ka afruar presidentin apo partinë e presidentit Gjukanovic dhe zotin Abazovic është pikërisht politika e jashtme që duhet të mbajë ky vend, pasi ata kanë thuajse qëndrimet e përbashkëta lidhur me politikën e jashtme. Ju gjykoni që forcat për cilat foli Ilmira, pro-ruse, pro-serbe, anti-NATO, anti-Kosovë, anti-perëndim, do të vinë gjithnjë duke e humbur peshën e tyre specifike në elektorat?
ashtu si që kam thënë në televizionin tuaj para 2 viteve, që me fitoren dhe me themi largimin e Partisë Demokratike Socialiste nga pushteti edhe forcat pro-sërbe dhe pro-ruse në Maltezi janë zbutur dhe radikalizimi sërb është zbutur që nga viti 2020 pasi që kemi pasur ndryshime politike. Nga ana tjetër është fakt kjo që thatë ju që pikat kryesore që bashkojnë zotin Gjukanovic dhe atë Abazovic janë është politika e jashtme. Por unë ndoshta do veçoj një pik më interesante që ka të bëj nëse kthehemi pothuajse një gjysëm viti për para kur plasaritjet kryesore në qeverinë e zotit Krivoka Pis kanë ardhur pikrisht nga brenda, nga Fronti Demokratik. Dhe është fakt se zoti Abazovic në deklaratën e tij për media kur propozoi formimin e një qeverisë së pakicës, ai ishte i hapur dhe thanë se ndokush nga shumica që është aktuale ka ndonjë ide më të mirë për formimin e një qeverie dhe stabilitetin brenda qeverisë, atëherë unë jam i gatshëm ta përkraj, por duket se asnjëri nga ata nuk landon një ide të re, dhe pastaj unë duhet besoj që kjo ishte edhe ideja dhe mënyra e vetme që të zhillet kriza politike brenda qeverisë. Kështu që kjo që thatë ju është një pikë që i bashkon ata, por besoj që pika kryesore ka qenë ato plasaritet brenda qeverisë, të cilat të jemi të sinqertë nuk ishin më të durueshme pasi që pothuajse nga Fronti Demokratik çdo ditë kanë kërkuar dorëheqjen e kryeministit, të cilët vetë kanë zgjedhur që kaqen barçi listës së tyre dhe ato ishin pothuajse të padurueshme. Kështu që lëvizja e zotit Abazovic dhe zotit Gjukanovic në këtë drejtim besoj që do të jetë në mirë të malit të zi pasi që edhe një qeveri e cila nuk është stabile dhe pritet nga dita në ditë që të bijnë dhe populli është i lodhur tashmë me plasaritje politike, besoj që kjo do t'i bashkojë ata. La ajo që është kryesore që thash edhe pak më parë për një të ardhme, për një politikë më të mirë në Maltëzi e sidomos për ne pakicat, pasi që ne kemi nevojë të integrohemi dhe të bashkohemi me shumicën tjetër në Maltëzi. Po. Ilmira, duke qenë se biseda me në një panel të tillë koha vërtet fluturon, unë doja të fokusohesha shkurtimisht tek qëndrimi i forcave politike shqiptare. Duket sikur të gjitha forcat politike shqiptare, për sa i përket politikës së madhe, nëse mund të shprehem kështu, në Podgoricë kanë qenë me qëndrime të unifikuara, pro-perëndimore, anti-ruse, pro-integrimeve, dhe kjo i ka bërë ata bashkë. Por, duke qenë se në datën 27 mars, në Ulqin do të zhvillohen zgjedhjet për kryetarin e bashkisë, apo të komunës, si që thoni ju, duke sikur me njëherë politika e vogël, nëse mund të shprehem kështu, i ka përçarë shpejt shqiptarët duke i kthyer në traditat e tyre më të mira, apo jo? Po, e tani ku t'ja filloj. Dhe gjoni, kur janë interesat në nivelin shtetror, do thotë janë më të larta dhe normalisht që grumbullimi, jo që kemi pasur raste të grumbullohen çdo herë edhe subjektet politike edhe në zgjedhjet parlamentare, sepse në vitin 2016 deri në 2020 zgjedhjet parlamentare kishin vetëm një deputet. Dhe aty ishte ajo loja e cila nuk është luajtur si duhet, dhe pastaj kanë zënë mend në zgjedhjet e vitit 2020 dhe u grupuan rreth dy koalicioneve, po. Tani kemi dy deputet, por nuk është edhe kjo e mjaftueshme, por ta lidhi pak me situatën në qeveri këtu, do të përfitojnë, do thotë në këtë rast pakicat, të gjitha pakicat e në këtë kontekst edhe pakicat shqiptare. Por kur është në pyetje zgjedhjet lokale, në komunën e Ulqinit kjo është bërë e përhershme, sepse Partia Shqiptare asnjëherë nuk u bën bashkë akoma, ka shpresë mund të bën ndoshta në një proces të ardhshëm, por tani nuk mund të flasim për një bashkim të mundshëm të gjitha. Atëherë Ilmira, pyetja e menjëhershme është, kjo përçarje e faktorit politik shqiptar në koalicione apo më vete, në opinionin tuaj, çon në rrjedhjen pa në mos vlerësimin e votës së shqiptarve, apo sërisht ato do shkojnë në kryesin apo në parlamentin e Ulqinit? Këto zgjedhje janë zgjedhje për komunale, nuk bëhet fjalë për kryetarin e komunës, por do thot për asambleista apo për këshilltarët e kuvendit komunal të Ulqinit, i cili pastaj e prodhon kryetarin e kuvendit, kryetarin e komunës. Por
Asnjëherë do thot nuk është se nuk është metode keqe që partitë shqiptare të dalin edhe vet në këtë kontekst sepse e masin edhe fuqinë e tyre se sa kush mund të ketë. Por do thot në post zgjedhore në koalicionin post zgjedhor është shumë e pëlqyeshme që ata të bëhen bashkë dhe të prodhojnë një kryetar komune nga radhët e partive shqiptare. Pra sërish ti beson që shqiptarët mund të bëhen bashkë. Jo, tani më nuk mund të po mendoj në çoftë çdo gjë mund të jetë e mundshme, por në këtë rast do thotë ne kemi një parti shqiptare e cila është në koalicion me partitë qytetare. Dhe me automatizëm nuk ka do të thotë mundësi që ato të kenë të krijojnë do të thotë koalicionin dhe të bëjnë shqiptarët bashkë, sepse veç janë të ndarë do të thotë në koalicionet para zgjedhore. Po. Dhe nuk kemi të bëjmë do të thotë me koalicionin para zgjedhore, i cili përsëri është jo i natyrshëm, ashtu siç e patëm të çuditshme se zotri Abazovic po bën lëvizje pak të çuditshme siç bëri në raport me shtetin atje do të thotë kundra Gjukanovic dhe kundër korrupsionit, dhe tani është përsëri me Gjukanovic dhe me ata të cilët i akuzoi, kurse tani në nivelin lokal përsëri ai kishte moton kundër korrupsionit, por tani si duket me disa figura të cilat ishte çdoherë në kontra, tani u bashkua dhe ka një koalicion pak të çuditshëm dhe nuk është aq natyral, por të shohim se çfarë do të rrjedhë edhe në të ardhmen. Kemi edhe dy lista shqiptare, kështu që shqiptarët kanë mundësi të votojnë për fajsuesit e tyre. Kristian, ja bëra pyetjen Ilmirës, nisur nga një perspektivë. Fakti kur u krijua Komuna e Tuzit, të gjitha forcat politike shqiptare u bën bashkë me qëllim që Tuzi të drejtohej nga një shqiptar dhe siç ndodhi. Por pyetja ime është shkurtimisht, të lutem se jemi në fund. Si e sheh ti këtë mos raakordim dhe mos kohezion të brendshëm të forcave politike shqiptare kur bëhet fjalë vetëm për pushtetin lokal? Të jemi të qartë, populli shqiptar dhe votuesi shqiptar janë të lollur edhe nga partitë nacionale e mos të flasin nga partitë tjera. Në Tuzë të gjithë u bën bashkë dhe nuk arritën të formojnë shumicën e duhur vetëm, pra ishte e nevojshme post koalicionin. Sa i përket zgjedhjeve të ardhshme, besoj se partitë nacionale shqiptare duhet të jenë të bashkuara pasi që programi i tyre, idetë e tyre dhe qëllimi i tyre është i njëjtë. Dhe besoj se këtu në çdo pikë ata janë të përbashkët dhe besoj se asgjë nuk mund t'i ndaj që të funksionojnë në një listë, për vetëm se numrit një e cila është domosdoshme duhet të jetë njëri, dhe këtu besoj që ato kërkesat që përënditje në lista, besoj që është problemi kryesor i tyre që të bashkojnë. Kristian, ndjesë që të ndërpres, të gjithë drejtuesit e jetës politike, partive politike shqiptare në këtë studio janë shprehur, edhe ne shqiptari jemi. Pikërisht për të ilustruar këtë detaj, siç ndodh në Tiranë, siç ndodh në Prishtinë, siç ndodh në Shkup. Është fakt, po votuesi shqiptar këtu në Malte zi gjithnjë dëshmojnë dhe kërkojnë se të kemi një listë të përbashkët në mënyrë që votat mos të derdhen, pasi që në këtë mënyrë nëse ato partitë përhapen shqiptarën njëra anëtin, tjetra këtin, koalicione të ndryshme, votat padyshim se do derdhen. Por ja pse tani jemi në një realitet të ri, pse jo ndoshta partitë nacionale të shkojnë së bashku me partitë qytetare dhe në këtë mënyrë ta dëshmojnë se është koha e integrimit, dhe nëse kjo do i sjellë shqiptarëve diçka më të mirë, diçka të re që është domosdoshme për ne, atëherë pse jo, pasi që ta përmbyllim me këtë që votat e partive nacionale janë në ramje në çdo zgjedhje të fundit parlamentare që kemi pasur, ato janë në ramje dhe besoj që koha do i bashkoj. Atëherë kur nuk do të kenë mundësi që të garojnë të vetme, besoj që koha dhe nevoja do t'i bashkoj në një listë. Ilmira Liga, të falenderoj sinqerisht për kohët dhe opinionet, ishte një bisedë shumë e këndshme dhe të falenderoj që ishe me mua në Balkan Talks. Faleminderit, mirupafshim edhe herëve tjera. Me shumë kënaqësi. Dashur Kristian, falenderoj për ndërhyrjen, për kohën dhe opinionet. Do të jemi sërish në kontakt së bashku. Faleminderit, ty është kënaqësi të bisedoj me një gazetar si qeni ju, dhe kënaqësi të jem në televizionin tuaj. Faleminderit për interesimin edhe një herë. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët dhe miru takofshim. Atomul